Shenjat e horoskopit që do të jenë të pafat në dashuri dhe para në 2023-in. Demi, ky vit do të jetë një vit i kotë për Demin. Megjithatë, thuhet se do të jetë më pak i vështirë për të martuarit sesa për beqarët. Peshorja, shenja ajrit do të ketë të vështirë të kursej para në 2023-in dhe do t'i shpenzoj për gjëra të bukura. Ujori, ujorët do të argjojnë para për të kërkuar aventura dhe do të jenë një nga shenjat më të pafat të zodiakut kur bëhet fjala për paratë.